Nga muaj i shkurt, qytetarët e Vlorës do të paguajnë më shumë për ujin që rrjedh në çezmat e tyre. Çmimi është rritur me 33% ose ndryshe, 45 lekë për metër kub në 60 lekë. Qytetarët e Vlorës se cilësojnë vendimin e miratuar së fundmi nga enti regulatori i ujit me kërkesë të ujësjellësit Vlorë jo të drejtë. Ata thonë se uji që vjen në rubinetat e shtëpive nuk e konsumojnë, ndërsa detyrohen që ujin e pishëm ta blejnë në markete. S'është e drejtë uji i Allahut është. Ja drejtë është ka uji plot atë atje ndër. Pse është e drejtë? Kur derat uji plot atë unë di se kanë punuar atje në Berinia. Ne nuk duhet ta kishim ujin e ndatur një herë para. Për gjithë atë kapacitet ujor që ka, që rrjedhin burime në Vlorë, si te Kalaja, si Maskalat, jo për të pirë fare, vetëm, për atë e kam ujë komunal, ujën për të pirë e blej. Ka se janë dy koso, është edhe ujë që konsumoj, dhe për të lare, dhe për shërbime ndryshme, po për mua është ujë komunal, nuk është i konsumushëm. Si pas tyre, çmimi mund të rritej në një kohë kur investimet të kryen dhe ujë të jetë i konsumueshëm për familjet. Jo s'pi ujë fare, unë ujë të blej. Unë paguan dy fish. Po të ujë të blej, të regoj, po të duash vemi të shpia të rivire, a kam dhe të tregoj bidoni që e blej, këtë në stampë. Po këtë ujë pishën me thëmë para 30 vjetë, që do kemi se 4 orë, neve Vlora, si që ka qenë, s'ka ujë 24 orë, kështu që ujë ka plot edhe politikat janë të gabuara. Gjergj Nika, kryetari Partisë Demokratike në Vlorë, thot se rritja e çmimit është propozuar në këshillin bashkiak, duke u kaluar më pas për miratim. Sipas tij është kërkuar që më parë të kryen investime dhe më pas rritja e çmimit. Në shtator të vitit 2023 ne kaluam ujësjellsin tek akumi, sipas të gjitha projekt ligjeve dhe çdo gjë që ka bërë qeveria. Dhe me kalimin e ujësjellsit tek akumi, kemi diskutuar në këshillin bashkiak atëherë, që do ishte mirë që çmimi i ujit mos të rritej për 2, 3 ose 5 vite, derisa akumi që të bëj investime të duhura sipas rekomandimeve të ERU-s. Ndërkohë, pas një muaj, 2 muajsh na vjen rritje e çmimit. Rritje e çmimit neve e kemi kundërshtuar në Komisionin e Shërbimeve dhe ka marrë votat kundër, si të opozitës, si të opozitës. E kanë prurë si vendim politik. Çmimi i ujit është rritur me 34% nga 45 në 60 lekë. Por ndërkohë në vitin 2019 është rritur përsëri nga 30 në 45 lekë. Rritja për 4 vite nuk është 34%, por është 100%. Vendimi ka hyrë në fuqi më datë 1 janar, ndërsa efektet e para në faturat e qytetarëve pritet të jepen në muajin shkurt, kur të gjithë do të jenë të detyruar të paguajnë më shumë.